Ce e pa mëna? Ce preferență kam unë, ce kam tjerët, mërë burë? Gonsirin e thasht, se e t'kara më shumë. Pa, qa? Thot ke? Kym kara më shumë, pa unë si publik mund vëtë Katerina, se e kom pa i mërë. Po, mërë, bravi qovë, ta votoj! Ta votoj, mërë Katerina, nuk e votojnë, dikaj vetëm që ha buke rrinë kotë, mërë shumë. Votojnë se ka një... Ti që ide e ke, votojnë Katerinin se ka i mui këto. Po nuk na ka i mui pas kollon as gjao, nuk na ka i mui ka vonë raport. Nuk na kedhe ti, mui po rrezik kishte. Nuk na kedhe ti, nuk na kishte dalë prej tu, nuk na kishte dalë ti kot. Po më pupe sa ti ro pupe. Ni mos kishte dalë ti kot prej me mur dhe kishte dalë edhe ti. Ti si do ta bësh që ja raport të bie, se ne të tjerë këtu ne të tjerë që kemi raport, do të thonë si gjohi. Edhe ti mui ke lidhje se ti lëshove të shih raport me këtë besim. O ti vjen. Kur esti me këtë besim pse dole? Pse me këtë atje? Nuk është ti nuk. Un kam ti skë. Ti pse me këtë pse dole pra po ti mui? Pse dole? Ne kemi raport. Kur dole? Hajde ja pa kalu. Ne kemi raport. Se fol kot ka Katerina ni mui, tolla e voton publiku Katerinën. Do të zgallon asaj jo publiku ta fton mui, ne ja kam marrë për 3 ditë. Jo më shemë fare. Jo më politikë. Shemë fare dhe nuk i duk të shemë. Keni mori shembull ta. Ktu ka raport. Nuk e marr shemë fare, nuk e du shemë fare. Raport. Do të thotë që këto të dy kanë raport. Çfarë ka ndjen Katerinën më? Ma konkurrentë flas për këtë. Ne të tjerët që kemi raporti këtu brenda, ne s'ka do publiku. Me mendimin e Kenit. A kupton? Ora çfarë do të dihet? Po pra ti të kanë drejt me folë, ju fali për publikun. Po vetë ti më vlla. Po po ma mori ky si shembull bëni pyetën më vlla. Po do të thotë ja këtë bëni tjetër pyetën. A ka rënë sysa, nuk thash se kush del apo me ke kon me ke vezën. Po i thash Aleksi ka rënë më shumë sysa, jo po. Po po në publiku sa sa kanë ata jo mend mund ta votojnë atë se ka i mui këtu. Se kjo shëndron kjo? Jo se. Shëndron kjo çfarë? Jo nuk shëndron fare, absolutisht. Po nuk shëndron fare. Ti do të thotë ti votojnë zjarr se çdo publik. Nuk do ja kanë ti mui e kanë ti kot. Nuk do ja kanë ti ka dalë në minimum asjarë. Po dhe ndosha, ba, dhe ndosha është që them unë, e dun. Ha, ma edhe të poshtë i më këtë. Pa, pas ma edhe dhe burë. Kësë mund vej dorën zjarë të shvjë e di unë që atë publiku. Jo, mërë nuk me vej, pa nuk me vej në fara. Nuk du të bëj kërë, nuk du të bëj në shemë të tijë, kaq. Po pra unë, absolutisht, unë po të them ti mund kera shumë sy se Katerina, por në basë e publiku do Katerina se thot Katerina ka majtë harmoni këtu, tipi qetë, ka një raport nuk me një, nuk të dunë qetat, kurse ne që s'kemi raport, ne nuk nga simpatizojnë. Zate vlenë gjumë, të i dipton në vlenë për shemë. Apo tjetër, apo njëri që ka frikë në data vetë, ose atë nuk dunë njërë që ka frikë në blikë. Po pra edhe unë po tem shëmbu, ne që s'kemi dhe nasi, se ne s'na dunë, sepse ne s'kemi raport e këtu, çiftore këtu. Ti po ve pikën të shimë, nuk po ve pikën më vla, shëmbu po jap dhunë. Po thash, base dunë, Ti e vendosa atë. Ti e vendosa ja ka raport me atë. Jo më vllajë, nuk i duhet, nuk ka lidhje ajo pjesë, sepse thonë jeni nis me këtë dhe ideje, se do të futemi këtu, krijojmë një lidhje se të na dojë publiku. Nuk i don publiku me mashtrime, absolutisht. Çfarë mashtrime? Absolutisht. Jo, jo, absolutisht. Absolutisht. Pse absolutisht bashkë. Absolutisht. Ti e ke duket të pasë zakon këto vllajë që thonë ve ke pikat mbi kodo. Jo, jo, po ke. Jo, jo, po ju jeni mësuar, domethënë mi marr gocat, mi shfrytzuar afër vetes për mu dukte publiku. Po dhe ti mora shfrytëzon vetë vajzën. Ti e kam shfrytzuar kopë çipa. Po shfrytëzon të kam burë ti kam pas shenjë ato shaka dashur. Ti kam pas shenjë të vat ditë që kena tenë aty. Keni mbluti dy kokën me batanie dhe keni folur me njëri tjetrin. Po, çfarë do të shfrytëzim? E di kush shfrytëzim? Ti ke shfrytëzuar më shoh. Ti ke këtu edhe me pa kamerë apo me shef kamerë. O ti djalë dashur. O djalë dashur. Jo me mulu kokën. Ti pa lu lojën atë. Jo, po lu kokën ova. Ti pa lu lojën atë. Se ju pëlqeni me njëri tjetrin. Jo, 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 jo. Me nitu këtu. Me nitu këtu me pa kamerë. Hop, kapi kamera mund ta shih edhe me shfrytëzim. Po pos botanies nuk ka kamerë. Jo, pos botanies po ishte të diskutojmë. Po lesh tash mos ofrit kot, nuk ka shfrytëzim ai. A pra, ai jo i moment që ti i thu diçka robit, aty çat. Jo mos e ke diskutuar se po ndjek jam ti mbaje se po shumë mirë se kam çetë. Si e po po syni nuk shihet nga publiku. Unë jam nitë me kamerë të ndjek gjithë. Çfarë bën? Gjithë njerëzit në televizion bojnë nuk ka. Se po shumë mirë. Unë gjithë sy të mbyllë e bëni nishë shokut vetëm ja kapa. Po po. Unë jam si kamera. Unë të kthej për këtë punë jam këtë lloj. Mi kap çdo detaj. Po ja kap ti si publiku ti, malla publiku nuk e shef ato që shef ti. E shef, e shef. E shef që ni sin kamera. Ke ni sin kamera valla. Ke ti. Ni sin kamera pe. Edhe atë shefi ti u ndoni koma josh. Po e pa atë nxori kamera. Ka ni sin kamera. Këto nuk e nasi dhe detaje. Po është tjetër gjë shikimi më vlla. Po pra, ti pa për çfarë po shuf fasad më vlla. Po ti po bëjmë ne fasad këtu për shfrytëzu tjetër, shfrytëzimi tjetër është me bo sa më dukshme diçka sy publikut. Shikimi nuk është dashi dukshëm. Po e bën na dhe stil. Atëherë, me qenë se pa pas stil vetë ai stil. Vetë ja ta bëni fasad ti kush ot por un tash i çorçaft mota, bëj me zemra, me buskuç, me trëndafila, të them tu tash un ty të dua.
Jo, më vla. Okay, no. Me qenë se shikimi nuk bjen sy, një minutë. Shikimi, bëj pyetje. Me qenë se shikimi nuk bjen sy tek publiku. Ti që je brenda, e shef një diçka kundrejt me edhe një personi këtu. A ke të drejtë ta thuash? Do ta shohim publikun patjetër, do ta shoh vetëm me komentimin. Ai po ve pikat me imën vla. Pa komentar. Ti ke mashtrim, tha mu ti po shfrytzon. Kjo me faktui gjoj që sepse po më shoh këtë më mirë të pa më atë pse shumë mashtrim. Sushmë një mikët ai po po. O ti djalë, ti pse shumë mashtrim. Sa ja vajza, ti djeshte me diket tjetër. Ti më këtë doj më. Sot vazhdon me diket tjetër. A nuk del mashtrim kjo më vla? Jo vla, unë po. Nu, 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 nu,